Situata shqiptare duket sikur ata kanë qenë me i dasëm, kanë pas një punë, janë kthyer aty dhe kishin ca armë vetë dhe rastësisht ndodhi një sherr që ndodh, kupton, kjo është absurde. Por ka një gjë, ama megjithatë për të kthyer asaj që the, për të kthyer asaj që the pak më parë për kryeministin. Përgjigjen kryeministit ja ka dhënë Zëdhën Sikforit sot, jo ti Enkas, po për gjithë ata që kanë dyshime. I cili ka thënë, ta çova përpara. Zbatimi i ligjit është përgjegjësi ekskluzive e policisë Kosovës. Nuk është një detyrë që mund ta bëjë dikush tjetër. Jo. Çfarë po kërkojmë? Shpresoj që po kërkojmë që të heqim rolin e policisë Kosovës dhe të autoritetit të Kosovës.